Vardeblut e Tiranës janë të bindur se do të dalin me 3 pikë nga derbi së premtes kundër Partizanit, edhe pse në pamje të parë janë dy skuadra me objektiva të ndryshëm. Partizani për Kreun dhe Tirana për mbijetesën, tekniku Gugash Magani mendon se është kjo arsyeja pse do ta fitojë këtë përballje. Sipas tij, në një sfidë për jetë-vdekje, Tirana do të luajë futboll agresiv dhe jo pritje në fushën e saj, pasi nuk ka alternativë tjetër përveç 3 pikëve. Një ndeshje brenda ka 3 rezultate. Pa bërë parashikuesin, thash pak më lart që ndeshjen do ta fitojmë ne, sepse normalisht unë mendoj që jemi grup më i mirë se Partizani. Nëse ne fitojmë ndeshjen, që kam besim që do ta fitojmë ndeshjen, atëherë mendoj që Tirana çdo skuadër do ketë shumë vështirë për të marrë pikë, një pikë, jo 3 pikë. Ndërkohë, për të motivuar shokët e tij të skuadrës, është zgjedhur një ish-lojtar i Partizanit, Erando Karabeci, i cili ka dalë nga akademia e të kuqve. Nuk e kam mohuar që kam dalë nga ai klub, por kam 5 vite që jam pjesë e Tiranës, edhe siç e thash, emri që kam sot më ka dhënë ky klub. Jemi të bindur plotësisht që fitojmë ne, edhe zalim nga fusha pa fituar. Derbi historik i Superligës mes Tiranës dhe Partizanit, me më shumë trofe dhe tituj se asnjë skuadër tjetër, do të luhet në stadiumin Qemal Stafa në orën 18:00.